بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ترسبكتور تلشيكوس كدوش يعني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يمي نيه تاكيم تري نيه اديسيون تري تي اميسيوني تون تبري عشم كم يه problem edhe son të jemi drejt për drejt me ju në transmetim pra të gjallë, për qenë me afer jush, me afer të debatimit dhe të përmendjes së problemeve dhe zgjidhjes eventualisht për të qenë me afer me brengat e juaj të respektuar të leshikus. Dhe këtë ne mund të bëjmë kur ju do të parasitni në numrin ton që është tashmë i shfaqur në ekran dhe aty drejt për drejt mund të e parasitin edhe në studio, në rast të pamundësis, apo dëshironi të mbeteni të panjohur për dëgjuesit dhe shikuesit tan, atëherë ju këtë mund të bëni edhe duke e lënë pyetjen tuaj në regji ku ata më pas gjatë pauzave në të shkruar na e sjellin këtu në studio. Po ashtu ju mund të bëni edhe pyetjet ose problemet i parasitin të shkruara përmjet letrave të shkurtrave, SMS në po të njëjtin numër që e keni në ekran. Po ashtu, siç është e njoftën, për ju besoj se tashmë e keni të ditur që adresa elektronike kam një problem e që si i visë kësë pikëm ju pret kurdo gjatë tër javës që përcen sa më të sigurt në shkrimin e drejtë të adresës edhe atë e keni të shfaqur tashmë në ekran dhe mund të nashkruani kurdo dhe ne ato që kanë natyrë të emisioni, pra që kanë natyrë problemore, dhe jo ata që kërkojnë që pyetja e tyre të jetë shumë private dhe të mos lexohet, sepse kjo nuk është një faqe që bëjmë përgjigje në të shkruar, por kjo është një adresë elektronike e cila i shërben ekskluzivisht këtij emisioni, pra është e posaçme për këtë emision javor. Pa humbur kohë, ne fillojmë me pyetjet që i kemi para vetes deri më tani. Tash kemi me unë martu, thët i fejuari, më ka thënë, nëse s'ma të regon të gjithë të kaluëm tënde, prej tash je elshume. Dhe batihava e bojmë nikahën ti je elshume, edhe ta një jetën martesa jonë ka me konë imoralitet pra. Hoxh, a vlen kjo? Është një pyetje e një natyre që nuk kemi pasur më parë, dhe do të ashtjelojmë në mënyrë të shkoqitur këtë problematik. Pra, kemi të bëjmë me kushtëzimin për shkurërzim. Dhe jam shumë i vetëdijshëm se gjatë kësaj përgjigje me duhet të shtroj shumë të quaj parathënje, ose shumë tituj para përgatitur për të ardhë deri tek përgjigja në fjalë. Fillimisht pra, shkurërzimi si një mënyrë që mund të ndodhë dhe mund të bëhet. Atëherë kur për këtë lëshon fjalën e shkurërzimit bashkëshorti, burri. Shkurërzimi nuk mund të konsiderohet valid nëse një gjë e tillë thuhet nga gruaja. Pra gruaja, nëse me 10 herë gjatë ditës përmend fjalë shkurërzimi, ajo nuk çon peshë në kuptimin e fjalës, pra nuk mund të reflektoj sa i përket procesit të ndarjes, pra ajo është vetëm fjalë që thuhet. Ndërkaq, nëse burri ka vendosur ta thotë një fjalë të tillë, është mirë që të ketë parasysh se ajo fjalë është e plotfuqishme dhe bëhet ndarja mes tij dhe gruas tij. E kur them ka vendosur, pra le të kenë parasysh edhe nëse nuk e ka shumë për qëllim atë përmbajtje që të fjalës së shkurërzimit ta ketë parasysh se shkurërzimi edhe në afekt e edhe në çështje të jo seriozitetit mund të jetë i pranueshëm, pra fatkeqësisht një gjë e tillë mund të konsiderohet shkurërzim. Do të vazhdojmë me këtë temë shumë jetike dhe shumë të ndjeshme pas një telefonatë që do ta pranojmë tani. Po? Selamu alaikum. Aleikum, selamu alaikumullah. Kam një problem. Urnani? E kam gjohën, e kam gjohën, edhe
kam probleme ta me drogat. Kam shumë të ane, kam qitë një vërmi mua, që në 36 vjetë pare. Kam të retonë, se që keshë fizikisht, unë e jam pjokë, e jam e së të bjene. Vurim të adhe, ketër fmi shkam, do të shumë da, në banesën të amit. Në falni, ne po dëgjojmë me ndërprerje, pra nuk e kemi kuptuar kthjellët problemin e juaj. Edhe njëherë nëse mundi prej fillimit, keni një djalë? A, djalin e kunatit. A, djalin e kunatit. Po, e kom rej, e kom ato, kom shkodu. Ta është kom problem, prej gusti, piti, ja. Unë jam që 36 vjetë banis, banis është e jenë, ja. Para 36 vjetë. Unë e kom qitë banisën një reti, se që kështë, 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 edhe për du me shku në dalë, ta një kështë një rronë, burin ka dhejtë, vetën jam, pësë mund jam, jam e vjetër gjallë, të shtë një. Po. Më duket pytja juaj, si kur e në gjashme jemi përgjigju, para një jave apo dy jave më duket? Po e së nda, s'kam të nëvallë, një herë për du me, do është ta me matë qarove një herë. Në regullë. Aleikum selam wa rahmatullah. Atëherë vazhdojmë me pyetjen të cilën e kishim filluar që më parë, pra ishte fjala e shkurërzimit. Shkurërzimi pra mund të bëhet me iniciativë të burrit kur ai e thot fjalën e shkurërzimit dhe ai nëse për vendimin e tij për shkurërzim është pishman, është penduar, ka të drejtë që ta kthejë bashkëshortin e tij, sepse ky lloj shkurërzimi quhet talak rëgjej, pra që e pranën këthimin. Në të kundërten, nëse e kalon periuda i detit, një periud të quaj mesatarisht, pra 3 mujore, aj shkurërzim shëndrohet në shkurërzim të përhershëm në kuptimin bain, bejnune, sudra, të t'i thuhet, e cila mënyrë e shkurërzimit do t'i bje se nuk ka të drejt burit ta kthej, pa bërë një kurorë të re, pra një një qahë të ri. Në të kundërtën, kur gruaja kthehet, pra është gjatë periudhës paras të kalojaj a fati 3 mujor, mund të kthehen dhe të vazhdoj një jetën dhe kjo është një shkurërzim. Pastaj burë ka mundësi që edhe njëherë të vijë detek përfundimi për shkurërzuar gruan e ti, kjo është e dyta herë, dhe të njëjtën kohë, pra mund ta rikthej. E në këtë rast kur ta rikthen për herë të dytë, atëherë o duhet ta mbaj më të mirë, o duhet ta shkurërzoj më të mirë, në të tretën pra nuk ka kthim mbrapa. Pranojmë edhe një telefonat. Alo? Po, urdhëroni. Selam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullah. Dështa një pyetje? Po, urdhëroni. Jam me matune, kom dy fëmijë, dy të jenë. Po. Një po kompresion, nuk e di për shka. E zotë folë në Facebook, të falë Facebook, për shka ka dollë qofë, folë në temna. E keni fjallë për bashkëshortin, apo? Po, për bashkëshortin, kom probleme po. Nuk e di, se të temna, nga në kërgjoj kam dy djenë, e kemi shpini, kemi të natë mjë, të zbë, nuk e di. Nuk e di pëse, banë potirë, banë hegjë më shumë. Vodi, dhe shta me ditë me mëndimu pak. Banë potirë me fëmitë në shpe, ju vërtetë, më shumë, nuk di. Në regullë. E ku zonë vetë të furë me fëmë në të apo dhe, ju. Dhe që a ditë, që shme një vetë në ratë me vodi. Në regullë. Kam gjithë tani mendim të ujën, indim të ujën. Në regull do të mërëni, inshallah, gjatë emisionit përgjigjen adekuate, inshallah. Tashmë, çështja e shkurërzimit, pra, është e qartë se kur mund të ndodhë, por kemi disa situata kur shkurërzimi mund të ndodhë me kushtëzime. Pra, kur burri lidh shkurërzimin me një fenomen, me një ngjarje, me një ndodhi. Në momentin kur ngjan, kur ndodh ajo ngjarje apo ndodhi, atëherë shkurërzimi bie, pra është i lidhur, por është i lidhur me afat kohor.
për shembull, nëse burri për shembull i thot gruas së tij, kur do të bëhet vera, do të shkurorzoj në momentin pra kur bëhet vera, ajo grua më nuk është e tij. Është e vërtetë se ky lloj shkurorzimi, pra shkurorzimi me kusht, është valid për fatin e keq, ta them, është valid dhe një gjë e tillë do të kjetë parasysh se në momentin kur ndodhë, si në shembulin e lartë përmendur, kur të ndodhë vera, shkurërzimi ka ndodhë pavarësisht një jetit qëllimit të ati personin. Mundodhë që burin nga njëherë bënë kësi kushtëzime me gjëra që ai nuk ka dëshirë të ndodhin nga gruaja e tij. Për shembull, mund t'i thotë nëse del nga shtëpia sot ti je shkurërzuar, nëse bën këtë apo atë prej veprave tuaja, ti je automatikisht shkurorzuar në momentin kur ndodh, pra qoftë dalja e gruas nga shtëpia atë ditë, qoftë ai kurzimi që ai ka bër, ai grua shkurorzohet. Në rastin konkret, ai e ka bër një i fejuari juaj, pra ka bër një shkurorzim paraprak siç ka thënë, me një kusht, pra nëse ti nuk ma tregon tërë të kaluarën tënde, unë të tregoj se je e shkurorzuar. E kjo i bie se ti, nëse vërtet ke nga kaluara jote ditë që e mban të fshet nga burri, duke dashur në këtë rast që të potencoj se ai duhet të precizoj se çka nga kaluara dëshiron. E kaluara mund të jetë një periudhë 20, 22, 25 vjeçare, varet sa çfarë moshe keni, dhe si të tillë ju, pra keni mundësi që të mos mund t'i tregoni të gjitha ngjarjet, por unë besoj se ajo që është në interesin e burrit, e bashkëshortit, e të fejuarit, i cili dëshiron të martohet me ty në këtë rast, është të di për të kaluarën tënde gjithë një me atë që quhet dashuri, apo me lidhjet tuaja eventuale me ndokënd. Dhe këto ju duhet t'ja bëni tash me dije. Pra ai, jo vetëm që ka kërkuar t'a di, po ka kushtëzuar që të din, dhe nëse mos dija e ti, për çështjet që kanë të bëjë me ju në këtë drejtim, është vetvet ju një shkurorzim, vetëm për faktin se ju keni diç, por nuk e shpalosni. Është e vërtet se femra nuk është e obliguar t'i tregoj burrit të vet çdo detaj të së kaluarës, përveç nëse pyetet. Është e vërtet pra kjo, fetarisht qëndron që femra nuk ka obligim t'ja tregoj të kaluarën burrit të vet përpos nëse pyetet. E nëse pyetet, atëherë nuk bën që ajo ta mbajë fshehtë. Në të kundërtën, ai ka të drejt pas martesës që ta prish martesën, ta prish kurorën me gruan e ti. Pra jo ta shkurorzoj, por ta prish kurorën. Ku qëndron dallimi? Dallimi qëndron se gruaja në këtë rast i takon çështja e mehrit, sasia e dhuratës martesore që bëhet me rastin e nikahut. Dhe burri është i obliguar që t'ja jap asaj me rastin e kurorzimit, apo nëse merren vesh ta ndaj një pjesë në atë kohë dhe një pjesë më vonë, ose mund të merren vesh që gjithë atë sasi të caktuar, për cilën janë dakorduar, t'ja jap krejt më vonë, pra meher muajjal. Dhe në rast se kjo ndodh, atëherë burri do të kishte mundësi që atë pagesë ta bënte kurdo gjatë martesës. Por në rast të shkurorzimit, ati i obligohet që më njëherë ta paguaj hakun e gruas, në këtë rast mehrin, dhe ta zëm që mehri do të ishte 5.000 euro. Në atë rast ai burr do të obligohi që më rastin e shkurorzimit t'ja kthej asaj ato 5.000 euro. Kjo është për shkurorzim. Por, në rast se burri ka kërku prej femrës se a je e pastër në moral, a ke pas lidhje me dike, a je vajz, a je ajo që unë dëshiroj të jesh për mua gruaja
e ime dhe unë të jam për ty burri i parë i jytë. Nësa jo, me gjitha këto deklarohet po. Dhe në ndërkohë del se kjo nuk ishte realiteti, ajo kishte një të dashur në kuptim, një të fejuar, apo një gjallë me cilin, ajo nuk ka qëndruar të quaj rahat, dhe në një mënyrë apo tjetër, nuk ka dalë besnike në fjalet dhe premtimet e saj. Në këtë mënyrë, pra burri, në momentin e martesës ka të drejt plotësisht që ta prish martesën, pra, duke mos i dhënë atë mehrin që i takon, ose nëse ja ka dhënë, ka të drejt ta rikthej, për shkak se është prishje e nikahut. Pra, kthim në situatën zero e jo shkurërzim. Pra, femra me shkurërzim ka status shumë të lavdruar e me prishje të nikahut nuk ndonjë gjë e tillë. Femra pas shkurërzimit mund të jetë grua potenciale ati burri për një 3 muaj parafërsisht, pra gjatë periudës së idetit, ndërkaq nëse prishet kontrata martesore, ajo në mënyrë automatike nuk është grua e tij, që do të thotë. Në rast se ndodh që burri brenda atyre 3 muajve të vdes, gruaja në e shkurorzuar ka të drejtë që ta trashëgoj burrin i cili ka vdekur para periudhës se kjo të ndahet me idet. Ndërkohë nëse është prish nikahu, atëherë prishja e nikahut konsiderohet shkurorzim i plot dhe i pa kthim, gjë që e bën të pamundshme as shfrytëzimin e mehrit, as trashëgimin e burrit në eventualitet. Kemi prapë ndërprej për shkak një telefonate tjetër, cilën do ta pranojmë, do ta marrim. Po. Mirë, mama. Mirë, mama, urdhoni. E po kam probleme me kësa me ti. Gjokë të përlahem. Si duket nga regjia apo ku i kemi problemet, zëri nuk vjen i kompletuar, kemi në ndërprerje, na ikin fjalë të caktuara që fjalit i bën të pakuptueshme. Nëse mundeni motër edhe një herë, problemin ta sqaroni. Ne nuk dëgjojmë, kërkojmë nga pyetja që të paraqitet edhe një herë, por në rast se këto probleme na paraqiten teknikisht, atëherë kërkojmë nga regjia që pyetjen ose problemin e motrës e cila ka telefonuar ta merr në të shkruar dhe të na sjell në ndërkohë. Pra, në situatat që folëm më herët, pra burri ka kërkuar nga gruaja që të jetë transparente, pra ti tregoj të kaluarën dhe ajo nëse mban diçka të fshehur, ai e ka kurzuar shkurorzimin. Pra, nëse vërtet keni diçka të fshehur, atëherë edhe unë ju them, pra mos u kurorzoni me të, sepse nuk lidhet kurorzimi derisa ju keni të fshehur. Në rast se ju vazhdoni ta mbani të fshehur të kaluarën tuaj, ai e bën kurorzimin, ta keni parasysh sikur ju ka thënë, pra mua ashtu është, martesa e juaj ka për qenë zina. Zina për ju që e dini, e jo për atë që nuk e dini, sepse ai e bën kontratën martesore, e bën niqahun, dhe niqahu i ti është valid derisa ai. Kurzimi që e ka bërë lidhet me ju, nuk lidhet me atë. Dhe në rast se ai identifikon se ju vërtet keni mbajt msheft diçka prej të kaluarës suaj, atëherë ai nuk përgjigjet për atë të kaluar dhe për atë mbajtje të fshet së kaluarës, por ju ju takon përgjegjësia. Po, kemi telefonatën me duket? Ti e dja thashe me martu me që një vit. Po? Po kam problem. Po përlam për shdo gjo. Kështë mi pru? Për qëfar arsye? Kështë mi rama mirë që më bo. Për qëfar arsye ju ndodhin këto problemi, këto zënka, këto të përlam një që? Në rregull. Atëherë vazhdojmë edhe me fjalitë e fundit të pyetjes së parë. Pra,
shkurërzimi me kusht duhet të kemi kujdes nga ai. Nëse burri pra bën një kushtëzim dhe kushti ndodh realizohet, atëherë shkurërzimi është i pa shmangshëm. E nëse kushti veç ka ndodhë më heret, por a imbat i fshet, atër shkurëzimi vërtet nuk ndodhë, sepse kurëzimi nuk ndodhë, që i bije pra femrat dëmtohet në këtë rast, pasi që kurëzimi në këso forme i bije të jetë shkak i shkurëzimit të menjëhershëm i cili është lidhë pra në këtë formë. Këtë është mirë që ta dinë të gjithë dhe posaçërisht tek bashkëshortët të kenë kujdes, mos të bëjnë as shaka me çështjen të shkurëzimit e as mos mundohen që atë ta mbulojnë me ndonjë kusht në formë të shakas, i cili kinse nuk ndodh, sepse ajo mund të ndodhë në momentin kur ndodh, veç do të ndodhte edhe shkurëzimi në mënyrë të automatizuar. Kjo ishte e tëra sa i përket pyetjes së parë, ne do të kthehemi pas pak, ju qëndroni me ne. Selamu alikum, rikthejmë të respektuar të leshikus për të vazhduar me problemet respektive shpytje që në kanë arritur, duke pasur parasysh regullin ton këtu në fakt që t'i japim për parësi gjithë një atyre që paracitën drejt për drejt me telefonat e tyre. Ishte një grua në mosh 67 vjeqare, e cila ka 36 vjetë martes, afër vetës ka fëmijën e kunatit, pra të cilin e ka rriti, ka shkolluar, dhe ajo është i martuar nga që të dy ajo përjeton dhunë në fakt psikologjike, nuk trajtohet mirë, ne këtë çështje e kemi trajtuar kohë më parë, por ajo insistoi dhe dëshiron që prap ne të përgjigjemi, natyrisht sonte do të jem më të shkurt në këtë përgjigje derisa e kemi shtjelluar ta themi gjërë e gjatë në javët e kaluara. Banesa, kjo përmendi sonte, nëse nuk është ndryshë nga herë e kaluar, se është në emër të saj, pra. Ajo ka të drejt të menagjoj me Banesën, nuk ja ka dhënë, nuk ja ka qitë mbi pronën e Banesës, pra ati djalit të kunatit. Respektivisht, pra, ajo edhe pse e thëtë se mua me duhet të shkoj në dom të plegjve, atëherë nuk e besoj se ka arsye kjo të lidhët në kuptimin nëse banesa është e juaja, atëherë ju mund t'i dëboni të largoni ata nga banesa juaj, e nuk keni nevoj që të shkojnë në shtëpinë e plegjve, por nëse është e kundërta pra ka ndodhur ajo, atëherë mund të detyroni që ta bëjë një gjë të tillë. Unë, çfarë t'ju them ju në kuptimin kur ju nuk keni shkaktari problemit. Çfarë do sugjerimin që unë t'ju jap, atëherë është e kotë në kuptim të përmirësimit të gjendjes, nëse këto fjalë tona nuk i dëgjon, nuk i dëgjon tani drejt për drejt, apo në një farë mënyre nuk i arrin deri tek veshi atij djali, por është fjalë nuk i përfill, nuk i merr si të sakta, atëherë kjo është një defekt, është një e paqartë, të cilën nuk duhet ne të brengosim të them shumë për atë çfarë ai bën, ne duhet të brengosim çfarë ti dëshiron të bësh. Kjo pra është nga ana e juaj. Nëse ju them të duroni, nuk kemi arsye t'i themi një gruaje të moshuar në një moshë çfarë jeni dhe nuk keni fëmijë të ndin që ju këtë ta bëni pra duke duruar, sepse durimi mund të ishte i kotë dhe mund të ishte pra pa ndonjë rezultat. Në anën tjetër, ti largoni ata, banesa në fakt ati nuk i takon. Dhe ju mund të ju ta kërsënon në kuptimin e fjales, por mund të tërheqni letrat e trashëgimis, pra të tërheqni letrat e adoptimit ti, dhe sa e dëshmonë se nuk është fëmi i juaj dhe do të humbaste
ai të drejten e trashëgimisë së banesës tënde dhe çdo pasuri që ti e trashëgon edhe atëherë kur ti vdes dhe ai mbetet. Në të kundërtën, gjersa ai do të mund të ishte me letra në kuptim djalë i mbirësuar e i adoptuar, atëherë ai do të ishte trashëgimtari vetëm në atë rast i të mirëve materiale të lushme dhe të palushme që ju i lëni si trashëgim. Andaj, ju zgjidhni metodë, zgjidhni, vendosni se a keni ndonjë të afër në tjetër, gjersa a keni pasuri tuajën, kjo do të ishte më e lehtë që në më afër ta merrni një ndonjë vëlla tuajin apo ndonjë djalë vllai apo dikë që e keni halal pra. Ai ju ka juve të afërm, ju ka teze apo ju ka hall apo ju ka të afërm pra në le të jetë ai që mund të vijë të jetojë me ju dhe në atë kuptim si kundosh problem ju do t'ja jepni ndoshta banesë. Nuk di se çfarë t'ju them më tepër. Mundoni pra që këtë ta bëni, por gjithnjë t'ja tërhekni vërejtjen këtij ideali se ajo që po e bën ai përveç se është mëkat, mëkat i madh me sjelljen ndonjë plake kushdo qoftë ajo, aq më tepër kur ajo do të mund të ishte gruaja e një njeriu që ju mori në mbikëqyrje dhe ju rriti për arsye të caktuar pra, ju rriti, ju shkolloj, ju arsimoj dhe ju bërë që t'jeni dhe i martuar, kur ju sot keni gjetë momentin që të bëni qefe me nusën e juaj dhe e keni haruar këtë plak të gjërë, kujtojni se shumë shpejt do t'ju vje dita që ndoshta do të bëni pleq, që do të pësoni nga vetë fëmijët tuaj atë që po e pëson kjo grua sot. Allahu di më së miri. Po ashtu kishim një telefonat tjetër nga një grua cila thot jam e martuar dhe kam dy djem. Thot me bashurtin kam probleme i cili përveç tjerash thot flet në Facebook me femrat të tjera thot që më kanë ndodhë të rastisi shumë herë duke biseduar, duke lënë takime me to e të ngjashme. Po ashtu është i pasjellshëm në shtëpi ju bërtet fëmijëve, sillet si i vrasht, nuk ka mëshirë e gjërat e tjera, çfarë të bëni ju. Natyrisht, bashkëshortja duhet të shikoj nga prizmi i vetë, pse burri është i tillë. Nëse ajo do të gjente faj në vetë vete, do të preferohi, pra jo do të preferohi, po do të kërkoj që ajo të ndryshonte mënyrën e sjelljes dhe të përfitoj zemrën e burrit. Dhe këtë gratë kanë shumë letë të realizojnë, nëse pak din nga mirësjelja e bashkëshortore që ato në fakt janë të obliguara ta bëjnë. Pra, si grua, si bashkëshorte, ju duhet t'i dini detyrat që i keni karshi burrit. Ju duhet t'i keni parasysh gjithnjë obligimet martesore. Jo vetëm të shikoni për të drejta që i gëzoni, ose për obligimet që i ka burri nda jush, por të mendoni më tepër, më shumë, për obligimet që ju i keni ndaj gruas, ndaj bashkëshortës. Në momentin kur ju i kuptoni të gjitha ato detyra që i keni pra, dhe mundoni që t'i kryeni në mënyrë të performuar sa më në nivel, atëherë gjëja më e parë që ju duhet të mendoni, atëherë të këshilloheni me burrin. Pse jo ta këshilloni burrin? Pse ai mendon të flasë me gratë tjera? Pse ai nuk është i sjellshëm në familjen e vet? Pse ai i ka këto defekte me fëmijët e vet? Pse ai është më i mirë me të tjerët, më i vrasht, më i keq me familjen e vet? Pra mundoni ti shikoni pozicionin tuaj në familje dhe rrjedhimisht prej kësaj do të mund të aludonit të vinit në përfundim se ku është defekti. Pra nëse gjeni në vetvete defekte, atëherë mos u ankoni në burrin, por ankohuni për vetveten dhe përmirësojni vetveten. Nëse ju për t'i dhënë vetes një notë kaluese, por shehni se realisht mund të keni një notë meritore, ta themi një shumë mirë apo një shkëlqyeshëm, duke i kryer detyrat e juaja bashkëshortore, duke mos lënë
asnjë arsye dhe asnjë nevojë që burri juaj të mendoj për jashtë dhe të sillet keq me ju, atëherë ju e keni kry pra borxhin e juaj, obligimin e juaj, tani ju mbetet që me burrin të sillni në tjetër formë. Çfarë forme? Pra ti bëni thirrje atij në çështjet islam. Ta thirrni në rrugën e Allahut. Ta sugjeroni, ta këshilloni me fjalë më të buta të mundshme. Me këshillën më të mirë, në mënyrë që ai ti merr këto fjalë, në mënyrë që ai ti shqyrtoj pozicionet e veta, karshi juve, qëndrimet e ti dhe sjellit e ti karshi juve. Pra, jo në kuptim se ju dëshirënit i realizonit të drejta tuaja, por në kuptimin se ai mund të jetë shkaktar, kryesor, pra sjellja e ti keqe me ju mund të jetë shkaktar që ai të dënohet në dynja e edhe në ahiret. Pra t'i bëni me dije në kuptimin më shumë fetar human, sësa në kuptimin e realizimit të drejtave të juaja. Ti të gëni ati se pavarësisht ju i kryni apo nuk i kryni detyrat, pra ai ka haram e ka të ndaluar që të komunikoj me femrat tjera pa nevoj, sidomos kur ato janë të huaja, kur ato janë të ndaluara për te, në mënyrën që ai një farë formë ndoshta do të shuan të disht prej nevojeve të ti, prej epsheve të ti jetë në gjashme. Kjo është gjë shumë gjunah i madhë. Ai, eventualisht pra, nëse ka nevoj për një grua tjetër, letë shikoj rrugët e legjitime të martesës me grua të dytë, letë shikoj të bëhet pra një burë shembul që nuk i te kalon kufit e Allahut, edhe nëse ai ka nevojë që të martohet, por jo në emër të mos përfiljes, pra ta themi, po marr shembull, sikur ju jeni fajtoria, jo në emër të mos përfiljes së gruas për detyrat që ai ka, ky pastaj ti hakmerret duke rënë në mëkat. Pra nuk ka në islam prinati të rejes me vdekt djali. Nuk ka kësi slogani. Nuk ka në islam që përshka këtë zulumit të zulumqarit, unë do të bëj një zulum tjetër ndoshta dhe më të madhë. Nuk ka në islam që të shkilen vijat e kuqe, haramet, atëherë kur një gjë e tilë është mëse e qartë se është endaluar, pra sikur që është zinaja, imoraliteti dhe gjdo rrugë që qënë drejtësaj. Atëherë letë kuptoj ai burë, para se gjithash, jo në kuptimin edhe njëherë e themë, se ju keni të drejtë, por në kuptimin pse burri i juaj të jetë personi që do të dënohet për shkak të mëkateve të ti, dhe atë si të tillë nuk do të keni burë të ahiretit të quaj, sepse ai është gjunaqar i madhë, dhe ai nuk e ka vendin dhe meritën që tjetë në të njëjtën pozitë me ju. Do të vazhdojmë edhe pak me këtë pyetje, por do të pranojmë një telefonat fillimisht. Po? Po. Qikasht? Urnani jeni drejt për drejt? Ale, përshëndetje. Përshëndetje, urnani. Jemi dhe që shikëm se dhe... Dhe ishtë të me konë vasë të punë, po, unë e kur dhe këtë oma, që të po vjetë, dhe më najdo të konë të titrëm, e po du me ditë një e të një të pjuhë. A e po drejtë në samutë. Se komu në të mi, a i të mi të kërëqë. Me ato tjetë. Ju lutem, unë nuk ju dëgjaj mirë. Pyetjen tuaj taleni në regji, dhe regjia pas pauzës do të ma bindë të shkruaj. Mundësisht. Regjia komunikoni me pyetjen, nuk dëgjohet kjellë të zëri, dhe as unë e as shikusit ta nuk do të kenë mundësi ta kuptojnë pyetjen. Pra, merë një pyetjen të shkruar, dhe në ndërkohë në asilni ne këtu për të shtjelluar atë pyetje. Pra, thjesht, ju duhet ta merrni atë rolin në këtë rast pra të këshilluesës. Dhe jo vetëm ju, por këtë duhet të angazhoni edhe njerëz të tjerë.
du të ankohni tek familja ti, du të ankohni, nuk di se çfarë moshe kanë dy djemtë tuaj, por du të merrni parasysh të gjitha mundësitë dhe të gjitha hipotezat që do të kishin dobi, do të kishin ndikim në përmirësimin e gjendjes dhe sjelljes së tij. Kjo do të ishte pra detyrë mbi detyrat për këdo që dëshiron të thrasë një njeri në rrugën Allahut, e posaçërisht kur bëhet fjalë për një të afërm, e posaçërisht kur është ky burri, cilin nuk duhet të dorëzohemi në të derisa të shohim se a ka vend për përmirësim apo jo. Detyrë mbi detyrat, edhe një herë do të them në atë pjesën e parë, motër nderuar, shikoni në mos ju keni lënë hapësirë që ai të mos jetë i kënaqur në shtëpi, dhe jo vetëm në aspektin pra të nevojës së tij për bashkëshortë, për grua, por edhe në ato sjelljet e tij që i ka me fëmijët, që është i vrasht, që bërtet e gjëra të ngjashme, të mundoni të shikoni se pse nuk ka harmoni të tillë, çfarë mungon, çfarë largësie kanë mes juve dhe të atyre që jeni në familje, pra së bashku me burrin tuaj. Allahu e di më së miri, ne edhe këtu bëjmë një shkëputje për të rikthyer përsëri në edhe për të vazhduar emisionin. Qëndroni me ne. Rikthehemi të respektuar teleshikues për të vazhduar me pyetjen tjetër të radhës që kishim telefonatë drejt për drejt dhe ne dëgjuam kur një grua e martuar që një vit thotë se kemi probleme shumë me burrin dhe përlahemi për gjithçka. Pa detajuar ajo arsyet, por unë do t'i qasem kësaj çështje në mënyrë të përgjithësuar, por e besoj se kjo kur gjërat pra ndodhin kështu pa adresë, pra përlahen për hiç gjë, atëherë mendoj se kjo mënyra e përgjithësuar do të ishte ndoshta ilaçi kryesor, sidomos në martesat e fillimit. Burri dhe gruaja janë shpesh herë të papërgatitur për jetën e tyre martesore. Kur them shpesh herë, jo që ata kanë mundësi të kenë një përvojë, por e kam fjalën, ka shumë prej djemve që nuk kanë vra kokën se si do të mund të ishte jeta bashkëshortore, njëjtë është edhe prej vajzave. Duke e ditë se jeta bashkëshortore është krejt ndryshe prej djalërisë së djalit në shtëpi, prej vajzërisë së vajzës në shtëpi të babës. Jeta martesore është në fillim jetë të rinjsh, por rinia tyre do të dallonte shumë nga ajo rinia që ata kishin në shkollë, në studime, ndonë se mosha atyre do të mund të ishte prap ajo e kohës së studimeve të quaj apo të ngjashme. Çifti bashkëshortor që vendosin të martohen, do të dinë se me momentin kur ata i thonë njëri tjetër se ti je bashkëshortja ime, ose unë dua të jesh bashkëshortja ime, dhe ajo thotë unë pranoj të jesh ti bashkëshorti im, ata në mënyrë automatike marrin bisupë përgjegjësi të reja karshi njëri tjetrit. Ata nuk janë pra në jetën e tyre ta quaj të rëndon siç kanë qenë para martesës. Ata kanë detyra dhe obligime që nuk janë krejtësisht të lehta. Kanë detyra dhe obligime që kërkojnë të jenë më serioz ata, më të përgatitur për t'i kryer ato detyra. Jeta bashkëshortore thjesht nuk është një jetë e cila provon që të rinë ta kenë një komoditet të ri, apo thënë ndryshe të jenë të reflektojnë si një mënyrë tjetër e dëfrimit të tyre. Përkundrazi, dëfrimi është pjesë e jetës martesore, e jo martesa pjesë e dëfrimit. Ky do të mund të ishte ndoshta dallimi kryesor i botëkuptimit të mirëfill dhe atij të gabushëm. Pra, në kuadër të martesës ka edhe dëfrim. Ka edhe qetësi,
ka edhe rehatin mes dy bashkëshortëve. Por, të njëjtën kohë, në të kuadrë të martesis, ka edhe gjërat e tjera, ka edhe përgjithsi. E jo njerëzit të shohin se dëfrimi ka për si nocion i qërë ka edhe martesin. Dhe pastaj ata kur shohin se me martes mund të vinë edhe gjërat të tjera që janë jashtë dëfrimit, atyre sikur u prishit bosulla dhe nuk janë në gjendje më ta orientojnë, menagjojnë dhe drejtojnë jetën e tyre. Nuk janë në gjendje që të silen si një qift bashkëshortor i merituar për qenë njëri për tjetin prehje si shka dasht Allahu Gjellëshanu hu prej martesis, por ata mund t'jenë ndoshta prerje të quaj pra. Jo prehje, jo qëtësi, por do të mund të ishtin pishman lëku kryesor i jetës pse ai u martua me atë dhe pse ajo u martua me atë. Pra, është fjala që ata do të dinë se si menaxhohet jeta. Kësisoj, martesa me një vajzë e cila për nga karakteri, për nga adetit e familjes, për nga prejardhja, ndryshon shumë nga jeta që ka djali. Edhe anasjeltas, djali ka karakter tjetër, djali rrjedh nga një familje tjetër, që kanë tradita tjera, kanë adete tjera, kanë gjuhë tjetër, kanë mënyrë të jetesës tjetër që do të ishte i papërshtatshëm ai, ose ajo do të ndihej e papërshtatshme në atë shtëpi. Dhe rrjedhimisht, kur ata e kalojnë atë fazën e fillimit, atë fazën të quaj të dëfrimit, të nusëris, për të mos i thënë asaj që quhet muj i mjaltit, pra ajo periudha e parë kur nusën e do burri, kur nusën e do vjehra, kur nusën e don i vjehri, kur nusën e dojnë kunatat dhe e dojnë të gjithë, është një periudhë bukur e shkurt kjo që shpejt përëndon të quaj, dhe varësisht prej sjelljeve të nusës, e nga njëherë, edhe nëse sjelljet janë të mira, nuk e gjen atë respektin e ditëve të para, as nga burri si bashkëshort, e të mos lasim nga kunetet, nga vjehra, nga vjehri, e të ngjashme. Dhe kësisoj fillojnë përplasjet, fillojnë zënkat, fillojnë mosmarrveshjet bashkëshortore, edhe anasjeltas. Edhe djali më nuk e gjen atë vajzën e re, e cila që në ditët e para të martesës, kur i thuhej të rrinte të qëndronte tek familja e vet, pra tek familja e babait, ajo mërzitej dhe ndoshta afatin kohor ta quaj pra për të qëndruar tek familja 5 ditë, 6 ditë, ajo nuk i shfrytëzon më shumë se 2 ditë, 3 ditë dhe kur do të vjen do t'i thot burrit se nuk mund të qëndroja pa ty më tepër. Ai ndoshta fluturon në ato ditët e para, por pas 5-6 muajve nuk e gjen atë ngrohin të njëjtë. Nuk e gjen atë qetësi bashkë sikur në ditët e para dhe fillojnë pra ato zënka të zënë vend. Fillojnë ato zënka të duken sikur diçka reale dhe të duken sikur ndoshta edhe kanjëherë të pa të kalueshme. Çfarë duhet të bëjnë? Ata që të dy duhet të reflektojnë njëri karshi tjetrit. Pse po ndodh ajo zënkë? Pse po përlahemi? Tek vajza, tek nusja dhe kjo pra që pyeti direkt, duhet që ajo më tepër të shikoj pozitën e saj, sepse në rast se njëri duhet ta dëgjoj tjetrin, ta ul zërin karshi tjetrit, i takon gruas në raport me burrin. Unë nuk dua të them me këtë se burrit i takon, ka të drejtë që të jetë i zhurmshëm, të jetë i dhunshëm, të jetë njëri që prodhon probleme, që krijon telashe në familje, nuk dua ta them këtë asesi, por të njëjtën kohë duhet të kuptohemi drejt të respektuar të leshikues se në gjithatë ajo e përsia bashkëshortore i takon burrit dhe në rast se dikush duhet ta ul zërin në raport me tjetrin, më me prioritet i takon femrës, i takon nusës në raport me burrin e vet. Këtu nuk flasim për ambicje personale si hulë, si mashkull, por këtu flasim për detyrat që janë të përcaktuar me fjallën e Allahut dhe fjallën e të dërguarit sallallahu aleyhi wasallam. Pra, ata kanë porositur që gruaja të respektoj maksimalisht burrin e vetë.
ata kanë porositur, pra Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që gruaja të jetë e nënshtruar për burrin sa i përket dëgjueshmërisë dhe respektit. E pastaj burri i mirë do të ishte ai i cili kur gjen te gruaja ndonjë tëmet, pra ai nuk do të mundohet që me domos atë tëmet ta drejtoj. Sikur ka thënë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, sa i përket burrave me gratë, ka thënë e dunja meta' wa khayru mata'iha az-zawjatu as-saliha. Ka thënë mbar dunjaja është dëfrim, dëfrimi më i mirë i dunjas është gruaja e mirë, pra jetën më të mirë ta sjell gruaja e mirë. Por në të kundërtën, ju thot burrave, burrat e mirë janë ata që kur e shohin një moral të mirë tek femra dhe një të keq, me moralin e mirë janë gjendje, me sjelljen e mirë, pra me karakterin e mirë, janë gjendje të mbulojnë atë pjesën e keqe, atë vetin e keqe femrës. Ose gruaja do të ishte sikur briri i shtrembur. Pra, nëse mundohet ta drejtosh, e ke të kotë, pra mund ta thesh e jo ta drejtosh. A nëse e lën ashtu siç është, ajo është e shtrembur. Pra, në këtë rast briri është e fjalë. Edhe gruaja i ka disa cilësi, i ka disa veti që kanë të bëjnë me karakter gjinor, që janë të femrës. Të tilla të njëjta burr i nderuar, bashkëshort i ri, të tilla karakter ka edhe nëna jote, sepse është grua, të tilla karakter ka edhe motra jote, sepse është grua. Pra, nuk është vetëm bashkëshortja jote ajo që i ka disa tëmeta. Por, baba jëtë ka arritur që ti flak, që ti te kaloj ato karakteret e dopta të nënës dhe ata e ka një jetën e tilë qëfar ti ke arë në jetë, lëzrit e tu, motrat e tua dhe ata pa unda, pa u shkurërzuar, kanë arë deri këtu. Pra, edhe motra jote është me ato të meta, por ai dhëndri juaj është që ka ditë ta menaxhoj situatën, ti te kaloj ato dhe përkundër që kanë mund të mos jenë shumë të përshtatshëm, e kanë kaluar jetën ashtu dhe kanë ardhur deri te kjo gjendje. Pra, duhet ta kuptoni se edhe ju jeni dhëndër i dikuj, edhe ju do të mund të jeni pra burr i dikuj, edhe kësisoj të kuptoni se edhe gruaja juaj mund të ketë disa të meta. Burr i fort është ai që ditë ta mbajë një grua të keqe, ka thënë populli. Edhe grua e fort, grua burrnore është ajo grua që ditë i qëndroj besnike një burri të keq. Pra, këto janë karakterit që duhet edhe njëri edhe tjetri prej bashkëshortëve dhe t'i kenë parasysh dhe për lamjet eventualisht të shohin se nga po burojnë. A janë me arsye apo pa arsye? Nëse janë me arsye, të shikojmë se kush është shkaktari. Nëse gjenë femra në vetë vete shkaktarin, atë leta di se ajo duhet të mos jetë shkaktar e problemeve dhe të mos e akuzoj burri se ne për lami për gjithë shka, a realisht ju i sjellni ato faj. Por dhe kundërta, në rast se gjeni se burri është fajtor, atëherë nuk do të thotë që të bëni me gisht me njëherë, por të kuptoni se fillimisht të gëzoni se ju nuk jeni fajtore, pastaj të mundoni të riparoni atë problem duke e këshilluar burrin tuaj, duke i sugjeruar ati sjelje të mira, sjelje më burrore, më islame, më fetare, në mënyrë që ajtë të përmirësohet dhe të angazhohet në përparimin dhe zhvillimin e jetës bashkëshortore. Mos të harrojmë të themi se zënkat po ashtu, sidomos në periudhën e hershme të martesës, si ku në fazën ku jeni ju, janë si rezultat i në cytjeve të shejtanit. Ju mund të hidhroni Allahun me to, e mund të gëzoni shejtanin. Dhe gëzimi i tij kulmor do të ishte kur përmjet këtyre zënkave do të arrinte t'ju fuste në një qër sokak nga i cili nuk mund të dilni jashtë aty shkurorzuar. Pra keni kujdes. Mos lejoni që ju ndo një shejtani t'i arrit një shkallët, gradët, tek iblisi si rezultat i suksesit që ai realizon tek ju në këtë rast pra të ndarjes, sepse ai gëzohet shumë kur ndahet një çift bashkëshortor e ju mos lejoni që ai të jetë shkaktari që ju ja prish jetën. Pra, përveç këtyre që përmenda, të shikoni se cili mund të jetë shkaktari, atëherë edhe të njëjtën kohë të qëndroni me abdes, mundësisht të falni namazin me rregull dhe me kohë,
pastaj t'i bëni lutjet e mëngjesit, lutjet e mbrëmjes, të lexoni, të këndoni ajetul kursin, ose të spidovën, si që njëtë në popull, Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, deri në fund, pastaj të lexoni surët, kul hu Allahu ahad, kul audhu bi rabbil falaq, kul audhu bi rabbin nas, pra surën ikhlas, al-falaq edhe nas, dhe me këto të kërkoni mbrojtje tek Allahu nga cytjet dhe mashtrimet e shejtanit të mallkuar. Do t'ja dilni bi idhnillah. Edhe këtu bëjmë një shkutje të respektuara teleshikues dhe do të themi pas pak qëndroni me ne. Rikthehemi për herë të fundit për natën e sëmbët të respektuar teleshikues për të vazhduar me rrjedhën e emisionit Kam një problem. Ishte një telefonuese e cila u paraqit drejt për drejt në emision dhe ne sugjeruam për shkak të lidhjes së dobë teknike, pra nuk e dim ku ishte shkaktari, por ne nuk e dëgjonim kthjellët pyetjen ose problemin e saj dhe ndoshta sonte na ka përshkuar gjatë tërë emisionit ky problem teknik, megjithatë u arrit ajo që sugjeruan, pra që ajo në regji ta lënë pyetjen e shkruar. Ajo thot, jam e martuar dhe kam fëmijë, por burri im është martuar me një grua tjetër. Ndërkësh tani, ai me mua sillet keq. Kur kthehem unë nga familja ime, më thot, pse ke ardhur, unë kam tjetrën e të ngjashme. Ne gjatë këtij edicioni, pra pak më herët, u përgjigjëm për kitazi me një grua që pyeti, po ashtu drejt për drejt, se burri i saj shkruan në Facebook me gratë të tjera ose me femrat të tjera, ndonë se ata janë të matuar dhe ka dy fëmijë. Ne vështjera shi sugjeruam që ai burrë nëse është burrë vërtet dhe ka nevoj për një grua tjetër le të martohet. Por, vërtet, në shumit në rasteve gratë, kanë plëtsisht të drejt në mënyrë praktike e shohim, kur burri martohet me gruan e dytë. Në shumis të rasteve nuk përgjithsoj. Nuk them se të gjitha rastet. Burri tregohet shumë i dopt si karakter njerëzor dhe si duket ai më i nevojshëm ka qenë për ta ndryshuar gruan e tij, e jo për të marrë një grua shtesë. Ky është dallim i madh. Pra, ajo që ka pas nevojë të ketë dy gra, por ai ka pas nevojë para së gjithash që atë gruan e parë të mos e ketë grua. Kështu reflekton në praktikë. Dhe për niyetet e gjithë secilit Allahu është ai që gjykon. Allahu yatawalla sarair. Sekreti, bindja e brendshme e secilit prej bashkëshortëve do të ishte e paqasshme, jo transparente për të gjithë përveç Allahut. Dhe Allahut i takon sundimi, Maliki Yawmiddin është sundues në botën e shpërblimit. Dhe është ai që limen il mulku ljom, kujt i takon sundimi sot pra në ditë gjykimit, pasi asnjë prej mbretërve, prej udhëhecve, kryetarëve, të drejt apo despot, çfarë do ishin ata, asnjë nuk do të kthej përgjigje. Dhe përgjigja vetme që do të trumbetoj atë ditë do të jetë lillahi l-wahidil qahar. Sundimi i takon vetëm Allahut, i cili është i vetëm pra, është një dhe ai mbas edhe mund t'i poshtroj njerëzit që nuk i kanë besuar ati. Dhe kësisoj pra, kur vetëm ai i di zemrat dhe ai është sundues atë ditë, atër të kemë parasysh se ati nuk i humb asgjë nga qëllimi jonë, nga niyeti jonë. Nëse ne vërtet jemi martuar me qëllim të shëndosh, me gruan e dytë, pra them, mund të kemi ndoshta edhe sevape, nëse kemi arritë që ta orientojmë besimin ton
ose besimi jon na ka orientuar në veprim në këtë çështje që ne të ruajmë nderin ton dhe nderin e një gruaje, të edukojmë fëmijë, të lindim fëmijë të pastër, të mirë, të qeltër, që do të jenë të dobishëm për fenë e tyre, për besimin e tyre, për familjet e tyre dhe për mbarë shoqërinë. E nëse këto një jetë, atë e kanë shtyrë që të martohet, atë gjithçka është në rregull, por nëse ndodhë që e kundërta, a të jetë martuar për shfryrje të epshit dhe jo më tepër. Pra, ka pas nevoj për grua të dytë, por si duket nuk qenë ka i nevojshëm, me rastin kur a i martohet me gruan e dytë, këtë të parën e harron. As njëherë ta keni parasysh, Allahu i plot fuqishëm nuk ka lejuar martesën me grua të dytë, të tretë apo të katërt, nëse nuk arrim që të jemi të drejtë me gjitha. Allahu e ka kurzuar. Pra, fenkihu ma tabe lekum minan nisai mithna wa thulatha wa ruba'. Martohuni me ato gra që ju pëlqejnë 2, 3 apo 4. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Ata nëse keni frikë se nuk do t'jeni të drejtë me gjitha ato, në ndarje të kohës dhe në ndarje të pasurisë, në krijimin e kushteve të barabarta për të gjitha ato, dhe në ndarjen dhe trajtimin e barabartë si me dashuri dhe respekt, ashtu edhe me aspektet materiale, nëse nuk i ndani të gjitha këto në mënyrë të barabartë, atëherë mbajeni vetëm një. Dhe ky rast, sikur ky burr për cilën ka pyet motra në fjalë, ky shëriatikisht nuk do ta kishte të lejuar martesën me grua të dytë. Ky vet flet dhe ky vet kundërshtohet me ajetin e Kur'anit. Pra, kënej nuk e ka shkurorzuar gruan e tij të parë, por kur ajo kthehet prej familjes së vet i thot pse ke ardhur. Çfarë dëshiron ti thua pse ke ardhur? Kjo ka ardhur tek shtëpia e burrit. Kjo ka fëmijë me ty i nderuar. Si e harron nënën e fëmijëve tu? Si je verbuar deri në këtë formë dhe ke harruar gëzimin tënd të parë? Ose thuaje dashurinë tënde të parë. Është të jetë e padrejtë kjo. Është të jetë mizore kjo. Burrat pra mund të martohen, por ndoshta më së miri do të ishte që prej dashurisë nga bashortja e parë që ka, do të mund të ishte ngjall ambicia për një bashort të tillë të dytë. Mirë po jo që kjo e dyta ta bëjt të harroj këtë të parën, asësi. Nuk kërkohet ndërtimi i familjes së dytë për ta shkatruar të parën. Kjo nuk ka koncept islam, as pak, nuk ka kur far lejimi. Nëse thirët në emër të fes, atër ju mashtran, është mashtruës, është matrapaz. Me mjekër apo pa mjekër, ju ren, aj nuk është i drejt, aj nuk e ka kuptuar fenë mirë, aj është njeri pa drejt. A në rasaj, sënën të ndërtoj një familje të dytë duke mos shkel nga të drejtat dhe obligimet që ka për familjen e parë. Por, për kundrazi mundot që respektin të mbaj atë që kishtë në ndoshta dhe më tepër. Atër të tilve, do t'ju thuhet puna marë, ju e keni të lejuar dhe ju i keni dyrt hapur, tek Allahu Gjellëshanuhu nuk do të mëkatoni asësi dhe asgjë. Kështu pra, të respektuar të leshikus, i porosisim të gjitha ta që do të martoheshin, mos të bëjnë këso loj padrejsish. Qfar të ti ndihmojmë kësaj motre, cila thot në pytjen e saj, kërkojmë ndihmën nga hoxha, ju mundoni që punën tuaj të bëni mirë. Dhe unë e di, jam njeri vetë, padrejsit është vështirë që ti përbalojmë, por po ta dini mirë se qëfar ka në ahiret dhe se qëfar shpërbleh në ahiret, gjëja më e mirë, produkti më i mirë është kur përjetojmë padrejtësi. Ne nuk guxojmë që padrejtësi të kërkojmë ose t'ja bëjmë hyzmetin që dikush na i bëj ato. Por në rast se na ndodhin dhe ne ja arrim t'i përballojmë, nuk ka gjë më të mirë se kur dikush ta bën padrejt, jo për arsye tjetër, por
ta lehtëson rrugën e ahiretit. Ta lehtëson rrugën e ahiretit. Fillimisht duat tuaja bëhen kabul, pranohen, nuk ka perden mes te dhe Allahun xhelleshanuhu, pastaj shpërblimet e tua do të jenë shpërblime që nuk do të humbin, e në ahiret shpërblimet e zullumqarit mund të jenë ndoshta shpërblimet tuat, sepse do t'i përvetësosh ato kur ai të ka bërë padrejsi dhe nuk ka qenë në gjendje që ato padrejsi ti barazoj me ty në dynja pra të halaloseni apo të bëjnë ndo një dëmë shpërblim të kësaj natyre. Allahu e di më së miri, Allahu, insha Allah, ju qënë bereqet dhe janë ndryshon mendjen ati buri. Pra kështu, kërko që ti të mos jesh fajtore për këtë dhe mundoh që rolin tëndë prej bashkëshorët e detyrat tua prej nëne ti performosh në mënyrë më të duhur derisa ai nuk ju ka thënë se nuk je bashkëshorët e imi, derisa nuk ju ka shkurorzuar, atër vazhdoni të qëndroni grua e ti dhe mos e trajtoni keq pse ai është martuar me grua të dytë. E nëse ai ju trajton keq, atëher mos e bani këtë gajle nëse arrini ti përballoni kësaj çështje, sepse ai një ditë herët apo vonë do të paguaj shumë për këtë sjellje të ti të padrejtë. Allahu e di më së miri. Të respektuar të shikues, kjo është edhe fundi i emisionit të sëntëm, kam një problem për të takuar, insha Allahu ta'ala, në javën e ashme, dera të rjelun në kujdesin e ti, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.